mat bukren kom. Me fuqi e kësaj zemre do të këndoj. Për këto male, për këto fusha të gjana, për këtë vend ku sot i lumtur jetoj. Për këto male, për këto fusha të gjana, për këtë vend ku sot i lumtur jetoj. I bukur je, ngrihesh madhështo, si kështjelle pamposhtur ti qëndroj. Në gjëk malë kësh vend graniti gjigan, su për kule nga qdo stuhije të fan. Në mes dalë kësh shkëm graniti gjigan, su për kule nga qdo stuhije të fan. Për ty a dhe ma të bukrën ka, me fuqi e kësaj zemre do të këndoj. Rethëm rethëm kalasë, këndon ku muria, Elbasan i bukur, Elbasan. Për tejna mazjasë, zjedh me ta lurgjia, Elbasan i bukur, Elbasan. Për tejna mazjasë, zjedh me ta lurgjia, Elbasan i bukur, Elbasan. Vajzat si sërkadhe, djemë të si petrita, edhe në kange vale anë mban. Si ylber me gjyra dhe zulloj në dritat, Elbasan i bukur, Elbasan. Si ylber me gjyra dhe zulloj në dritat, Elbasan i bukur, Elbasan. Kange të i sufit Mustafa Bodinit, gëzojnë zemra tona anë mban. I këndon rinia, kraqet pleqenia, Elbasan i bukur, Elbasan. I këndon rinia, kraqet pleqenia, Elbasan i bukur, Elbasan. Vajzat si sërkadhe, djemë të si petrita, edhe në kange vale anë mban. Si ylber me ngjyra dhe zulloj në dritat, Elbasan i bukur, Elbasan. Si ylber me ngjyra dhe zulloj në dritat, Elbasan i bukur, Elbasan. Sa knatësi të dëgjosh një zë kaq të bukur si ai i Artan Bakijës, po besoj se të gjithë ju e keni shijuar pafund këtë mbrëmje, dhe është koha që tani të realizojmë një bisedë bashkë me Artanin e të kuptojmë se si është me angazhimet, si ka kaluar këto ditë, çfarë po bën, çfarë ka të reja, çfarë jo. Të gjitha këto do i diskutojmë bashkë me Artanin. Mirë se na vjen Artan. Mirëmbrëma dhe mirë të gjitha. Knatësia ime. Na erdha. Faleminderit shumë për ftesën. Si kalove sot? Mirë, një ditë e zakonshme, ditë e zakonshme pune, ashtu të quaj, me do angazhime, me këtë momentin që kishim të lirë natën edhe që ju nuk lini rahat kërqysh. Mirë, po shkam i bo, shkam i bo ju kemi. Rato ju. Do këtë që këtu duhet më najë si në shpi, apo? Si në shpi. Okej. Kështu që ju kemi për qefë dhe shka kemi bo. Po dhe ne ju kemi shumë për qefë. Shkat ju thojmë, Gjakov thojmë, shtuj për pjetë të bjerë vetës, së mujmë një shajt juve, së dhe unë jam pjesë e medjeve, kështu që jemi barazë. Artan, përmendë Gjakovën, a më mirë në Prishtina apo në Gjakovë?
Pyetje cila ka përgjigjen mrena. Normalisht që vendlindja është një diçka e cila lidhet të nëhert. Në fakt, Gjakova është edhe ka një substancë shumë interesante në zhvillim, në kulturë, në art, në gjitha. Mirë po, jeta është e tillë dhe duhet më ballafaqu me sfida këto lëvizje demografike mrena vendit apet jënë matë kapshme, po se fundit Gjakova nuk është shashlarkë është. Në Evropë njerë shkojnë punë me 7-8 km së është Gjakova, shpesoj që tash regulohet edhe rruga, kështu që... A me ndonë ta ndryshosh vend banimin, me qenë se ju jetoni në Prishtinë momentalisht? Unë jetoj momentalisht në Fushë Kosovë, veproj në Prishtinë edhe me punën private edhe me punën që bëjë në Radio Dukagjini. Ku djetës këto programet para prake, para shikimet, nuk i kom bashkëqef, përshkak se jeta më kam su, jeta është t'ilë, shpesher t'i prish, dollin do gjare cilat ne nuk i kemi nën kontrol edhe cilat nga pitunet derivojnë shumë situatat ndryshme cilat ti si ki ndorë farë. Kështu që mas mirë është mjetu momentin edhe më s'mu marë fort me këto para shikimet, botë, qka t'botë, në fundit. Dhe kulturat spontanit janë më të mira, gjithmonë. Riski se cilit është i se cilit, së mundës kërkush kërkujme aprish. Artan, përmendëm edhe me vesën faktin se Gjakovarët ka një sens humor, dhe të gjitha këto batutat, shakat që bëhen me Gjakovën tonë se zakonisht i bëjnë vetë Gjakovarët. A qëndronë kjo? Normalisht qëndronë, se kushko kapacitet me bua i gore me ne. Na i bujnë vetë, për shkakt, se në momentin që humori pranohet për gjithë dhe në momentin kur është autokritik edhe kur bëhet me vetë vetë. Pikrisht. Plot gjana për aty në të i kipasit i punën me lirikun që shënë të vërteta. Disa edhe janë. Kështu që... 50-50. Jo, 50-50. 90 nuk janë 10 janë. Ah, okej. Shko e lerë këtë është. Apo nga të regon një? Të rasti që po të kujtohet? Unë di shumë mirë, po qështu kur më kap një pa përgatit... Dhe shta më të paralajmru, po thash më mirë kështu të bëj pytjen. Oke, ndërku kur të më kujtohet, si tash për momentin... Oke, më ndërprind dhe ndoj me shikuesit tanë. Këndon ko gjamoti, dhe nëse ne do të bërëm një pytjen, një anketë edhe me qytetarit, se prej kur këndon Artan Bakia, ndoshta përgjigja do të ishte qëmoti, por kur keni filluar konkretisht? Por shemëll, kom fillu me këndu para se me linë dvesa dhe ti. Bukur gjatë. Kom shumë kod gjatë, kom fillu zyrtaresht ta që i mashtuat karrierën profesionale, ku kom vendosë më marë muzikë prej vitit 95, vitin tjetër i kom fix 30 gjatë karrierë efektive, 95 në kom fitu qmimin e parë, kom fillu ma heret me këndu, mirë po, të nëherët është një piknisje, është një moment ku artista ju hapën dyrt, edhe kjo ka qenë moment i parë, edhe ka qenë një fjallë kryetarit jurisë asë i kohët festivalit Zori me Bukurinor, i cili ka qenë një për artista matë mëdhaj në Kosovë, profesorin ndëruar Akil Koci, cilin e përshëndesë dhe urej shumë, për ndryshe një kontemporan një jashtë zakonshëm i parakoshëm për Kosovën, njëri u cilin fakt ka kryu edhe kongën e parë, e cila është shpërblu në ishë Jugoslavijë në vitin 1965, sa mbakun e prejzenit që në ka këndu Ismet Peja, pra një njëri i jashtëzakonshëm madha një kritik edhe një lavdat të jashtëzakonshme të asaj kohë, të cilin une e mora për punova, nuk e keqë përdora. Edhe ajo ka qenë ndër kritikat e cila më ka një muma sa e më rritë kohë pas kohë. Artan, të gjithë jemi dëshmitarë të asaj se Gjakova ka dhënë vërtit këngëtarë të mdhenjë. Dhe në kohën kur ju keni filluar, a ju frikson të kjo fakt, apo ju kurajon të që të merëshit më shumë me muzikë? Në fakt, une jëmë produkt i një këngëtarës për i këngëtarëve për matë mija që ka vëllu Gjakova, është nëna e me Mandushe Bakia. Po. E kom pas muzikë në shpi, baba është një njësë i arzakon shumë i muzikës, një prej themeltarëve të korit famshëm të Gjakovës, korit burave. Muzika është pjesë integrale në Gjakovë, është së dinë, është a Gjakovartë milon pa bukë, edhe që ndrojnë, si dëmës ato ditë të Ramazani që ndrojnë, pa muzikë, pa artë, pa kulturë është problem. Edhe mënoj që
gabimin më të madh politik që kanë bërë gjithë ata që kanë ardhur në pushtet në Gjakovë, është konçi me kulturën që marr hiç. Kultura Gjakovë momentalisht është në çdo ditë ka pak lëvizje, por ndryshe është grop. Po është vendi vetëm në ta quajmë në univers ndoshta, i cili s'ka asnjë festival, s'ka asnjë aktivitet, ka taktuk, në i dram, në i shfaqin, një festival të fëmijëve ka, edhe kur gjo tjetër. I ka sportin e ka pus, muzikin e ka pus, artin e ka figurative e ka pus, tu i pas artistat më të mirë. Edhe mendoj që shërbimet të cilat mujmë ja bo arti, kultura, qërë veç të marna dy ditëve të fundit që ka ndodhë, kretë mediat botnore kanë shkru për Kosovën, për shka kanë shkru? Për disat e presidentes me ministrë e punëve të jashme, jo. Kanë shkru për Olimpiaden, për po. Zonjat, për këto fantastiket që puna zbardin fëtyrën, edhe kanë shkru për këto zonjat tjera që ndua Lipa, Bebe, Reqa dhe Sanhill. Dhe më thonë, na muj mu bo tem ditën bot, veç me dy sene, me sukseset të artit edhe me mos sukseset të politikës. Për shto dyja përmendim ne, për sukseset politikës përmendim ne. Kështu që fillimet e mia kanë qenë tash me një ambient shumë të pastër artistikisht. Edhe fati jam ka qenë që unë e kom fillu muziken bashkë me Butrin Bicurin, e që në fakt është i biri i Esat Bicurit. E ato teknikat e parë interpretative i kom marrë për. Pa dyshim, Esat Bicuri metet një ndër mjeshtrat matë mdhej të interpretimit këngës popullore. Teknika ti interpretative është i jashtëzakonshme, edhe pse autodidakt me profesion ekonomist, prapë se prapë ai ka pas një intuit të jashtëzakonshme, të cilën ka arrit mi shëndru në teknikë interpretative vokale, edhe për to kanë shkru edhe mjeshtrat më të mëdhaj, që Zadeja, Tish Daia, figurat ndryshme edhe në Kosovë, Akil Koci, Fari Beqiri e të tjerë, duke ngritur në pjedestal të interpretëve të muzikës popullore shqiptare. Keni një karrierë shumë vjeçare në muzikë, Artan, por çfarë ju motivon që edhe sot e kësaj dite të merrni me këndim, të këndoni kaq të bukur siç bëhet edhe sot në 21 gradë? Besoj që tash më jam figurë, fizionomi e përmbushur në brenda muzikës shqiptare. Jam ndoshta artisti momentalisht që i kom eksploru mas shumë ti. Mërëna fushëve të ndryshme, mërëna stileve të ndryshme të muzikës popullore. Kom fillu me popullore, kom kalu të popi, i takoj grupit të kantautorve, të kantautorët janë ata që kryojnë vetë për vetën e vetë, me tekst, me muzikë. Kom realizu disa albume, mirë po vazhdoj mi taku grupit të artistave, po e potencoj artistave, për shkak se jam shumë largë me showbizin, nuk kom dhe një interes me showbizin, mëndaj që ato e në flusë ka sa puni që shkojnë në vinë edhe që i datë harohen. Unë pretendoj me bodë dishka, jetoj si artist, nuk kom tendenca me ikë për artin, edhe albumin e rritë cilin e kam realizu, e cilin do të publikoj pas pak kosh, është 100% art, edhe gjatë karrierës time nuk mundi me gjithë asë një vetëm në kongë e cila nuk implicon kriteret e të qenurit kongë shqiptare. Kështu që kjo është Artan Bakia, kjo është fizionomia jeme. Vazhdoj edhe me punën që bëjnë radio, mi bëjnë njëtë në gjohë, me të djelen me kongë shpirtit në Radio Dukagjini, gjdo ditë me kongë a jonë, gjithashtu nga hëna në të premë, ku transmitoj muzikë shqiptare edhe ku kam trajtu shumë tema të rëndësishme. Vazhdoj me ofru njerëzve të mira, artistike, vlerat vërteta, të cilat i kanë mbjetu kohës edhe i tojnë ku. Dijet që njërzimi dhe civilizimi matet me periudha artistike, matet as me ekonomike, as me... edhe me lufta. Lufta parë vëtë në lufta dhe mirë, po te atëherë, kërësisht janë periudha artistike edhe mënoj që artistat janë ata që e ndërtojnë ambientin, që kryojnë ambiente edhe që janë ma kontemporan se pjesa tjetër shoqënis edhe avancojnë shoqënin, detyrim është i artisave, por unë i takoj kësaj gjenerate. Kurse showbizi është si me qelë dugoja dhe me shite me ble, ka që trekti e sop. Përmend albumin, kur do ta kemi atë? A mund të japim do një datë konkrete? Kisha dasht me qenë diskret shumë për shkak se disa gjona në tash nuk më varën për i nesh. Mirë po një gjojë për mëtoj që do t'jem me safirë të njështë njështë. Edhe një gjotë tjetër që është albumi
ma unik, cilin mundet me realizu dikush, është 100% puro Shqip, mirë po Shqip ashtu si që mundet me dëgju dikush edhe në bot, mendoj që puna që këmë bëmë artistat që këmë punu jenë të nivellet matë në valë shqiptarë, edhe është një dishka që nuk kemi pas në dhejerë, du më nënë, ka qenë, nëse shuajmë atë raftin aty, ka qenë një dhëmë mongu. E kemi vënu dhe atë dhëmën, kështu që mendoj që muzika shqiptarë u pasunu shumë me, ka u pasunu me këtë loj trajtimi që këmë bëmë albumi. Me zë po presim që ta kemi këtë album. Tani, po si interpretues këngësh, ju jeni edhe krijues i tyre, por ku e gjeni vetën më shumë, Artan? Si kantautor apo si këngëtar? Unë kryesisht, fillimisht, jam njohur si interpretues i këngës shqiptare. Pastaj kum kalu te krijimet, e pak më vonë edhe komplet kantautor. Domethënë, fillimisht më kanë ndihmuar me tekstet, me kompozimet. Me kalimin e kohës, tupjek vjen edhe kalon, do më thonë, kantautori llogaritet që është një artist i pjekur komplet. Mendoj që është sfidë mërëna vetës. Kove të fundit, vjetëve të fundit, jëmë 100% kantautor. Do më thonë, kom harru kur, nuk majnë mend kur kom këndu kongë në fundit. Më duket në një festival në Zëmbaku i Prizrenit, këtu 14-15 vjetë kom këndu një kongë të huj në një festival, kryesisht i këndoj kongë të mija. Me aqë sa muaj, do më thonë, këto kongë që i dëgjoni jenë të mijat të festivaleve, të mbrëmjeve, ose reproduksionet të kongëve të ndryshme shqiptare, mirë po, apet, po thonë, jem shumë stoik edhe jem një farë, se di shumë i qujtë, ashtu një farë, mi cokulli që jem të nej për balë, ndoshta një rëbeshit madhë e cilë është ka ndodhë muzikë shqiptare, edhe që në fakt, është duke tjetërsu këtë shijen tonë, përshuajmë po më ato kongë që dulem pak ma herët, që da tjenë nuk e di unë e shako shqip aty, përveç emrit këngëtarit, ose bësele edhe emrat që kemi shqiptarë tashmo, shuajmë, mirë po duhet me pas parasysh që eksistenca jonë është shumë më varë në për tri gjanëve, që na jemi tuj kemi shëndru në autodigestiv, jemi tu veç katru vetën, pse nuk e di, për ndryshe, smujet autodigestive, smujet matronat. As mjekësia sot nuk gjenë zgjidhje për to. Mendoj që na jemi në atë fazë, jemi të shkatru veten, e tri shtyllat në cilat bazohet një popull, një kom, janë gjuha, kanga dhe valja. Këto trija janë ato që na determinojmë, a jemi shqiptar, a që jemi shqiptar. Pika vim, për i shrabojmë, ku është historia jonë. Pjesa tjetër, mas ne është shumë relative edhe shumë ndryshushme. Por qëfar po me ndoni se po e prish këtë muzikën tonë? Unë kam pas rastet dhe gjoj se tani më tregu po e do këtë loj muzike. Qëfar me ndoni? Cili treg? Tregu muzikor që po e dëgjon, po i dëgjon këto këngë, po i bën hite, po i jap klikime. Ato klikime janë, na i dim që janë klikime, nuk mund është me tuti për klikime. Se për shemë, nëse sot për këtën e tëtë këngëve që i po, kishte me postu dhe Dua Lipa një kongë, ose Rita Ora, ose Bebereqa, ti e shesh që mërënda 48 orësh, njona për këtune 8 kongëve i ka 8 milion, a e ka 800 mijë. Mirë po, shka ndodhë, nëse tishtë do me shku në koncert Dua Lipës, ose Taylor Swift i kishte 2.000 euro biletë. Po. Unë kom rastis njëherë, kom dash me shku me një koncert, në kursa kom qenë në Amerikë, ka qenë 5.000 euro biletë, 5.000 dolar biletë. Mirë po, ajë zëtë nija, sëtë me bu me hintin YouTube, jashe që i ka 1 milion, 1 milion e 200 mijë, 1 milion e 500 mijë klikime, 2 milion, 3, 5, 7, mirë po nuk i ka 30 e 40, po ajë e ka 5.000 euro biletën, këta tonë së në të mledhin 200 vetë, ju në të bu muzikë pa parë, në sheshtë që në 300 vetë, jënë fëmi të vëgjil, më thonë, kjo është një justifikim, një mi justifikime se përbojnë një të vërtet, realisht, jënë kongë, nëse sot ullëm edhe i kujtojmë hitet cilat i më kumë para 3 vjetë e kërkush si din. Si din asa ta vetë. Pra, kjo është një farëdhim marketingu, një periud ku njerës i tojmë. Nëse është ashtu, si përkëse filozofia dhe koncepti që përkërkën të regu, atërë shumë e tjesh është. Ka qenë do njërë ndërpërgjigjit më të dha që... I marim dhe të retardum të shtimis, edhe nën profesorat akademisë shkencave, edhe fitojnë ata me vota, edhe ingojmë ata shkabojmë. Ingojmë këta shkabojnë në TikTok. Pra, kjo është një munges esenciale e kulturës,
e ndikimit të medjave në kulturë, tashti na jemi vendi që ndoshta kemi media më shumë ti për kokë banorë. Shka mujnë me prodhu, sa mujnë me prodhu, shka prodhojmë. Mm-hmm. Edhe këtu tash linë që i konflikti i mbjetesës. Momentin që i folit për mbjetesë, atëherë vlerat totalisht duke. Mënoj që jemi në atë fazën ku jemi tu eksploru gabimisht, edhe tash kemi kalu në edhe të digestivitet. Artan, jemi dëshmitarë se këngëtarët tani më një lloj vëmendje më shumë, po ju kushtojnë edhe dasmave, kanë bërë si aktivitet kryesor të tyre duke i lënë anash koncertet. Pse? Veç një gjo është munges e informacionit edhe munges e kulturës. Definicioni i këngëtarit të na abuzohet. Mm-hmm. Definicioni i këngëtarit ose i solistit, pasë kështë, abuzohet. Na kemi shumë pak solista, shumë pak këngëtar, mirë po kemi shumë veta që i kemi në skenë. Po. E edhe ta nuk janë këngëtar. Na jemi vetëmi popull në rajon që vazhdojmë me shku me pa njerëz tuk në playback. Jemi vetëmi institucion krejt kanalet televizive në Kosovë, një emision live nuk është që bëhet muzikë. Edhe nëse bëhet o cingla mingla me dy vetë, me një njëri, me gjysë njëri, me tre, dhe më thonë nuk kemi një emision ku unë e dalë. Me atë gitarën aty ose pa gitarën iqë, i kom edhe 7-8 veta, ullën edhe kënoj. Mm-hmm. E aty atëherë e sheti kush sa edhe tek vlenë. Aty mund është mi thonë, hajde këno, pëse s'knojnë live, pëse s'din, unë jem producent vetë, kom studio vetë, unë e di që është bëshë këngëtarë, kush donë, publikisht mi thonë, kush donë, që të kanë thonë s'di me kënu, hajde të unë, se ju kanë, i bindim ata që ti di me kënu, për që të nivel. Pra, në e kanë cilat nuk kanë strukturë, s'kanë bazë, nuk kanë formë, edhe për që të harohen. Na, hala sot në dasma, duhet mu shërby me këngë, Tysuf Mizyrit, Mustafa Bodinit, Çamilit Vogël, Bazlo Mejzinit, njerëz cilët i kanë kriju kong për 100 vjetë, në skemi. 20 vjetë të fundit urnoni Gjomanin një kong që i ka kriju një kompozitor e cila vlenë sot. E pse nuk po ndodhë kjo artan? Po që kjo dhe është që e filozofia, koncepti i ndryshimit. Na jemi quhet në sociolog të dimë, a mirë quhet kompleksi inferioritetit. E kish pa mini, e kish pa vetën pasqyrë, ato pasqyrët konvencionali që në edhe ishdali ma. Mm. Dhe tu hec i del elefanti në rrugë. I dhe dhej, elefantit dhe shtyju se për shkeli, dhe shtyju ty se për bi boks. E, tash, kjo i ona është qështu. Na jemi të tentu, mu bot dikush që si jemi të ishe dhe edhe në politikë, na menojmë që jemi qaj transishëm në bot. Në fakt, jemi shumë të vëgjit, jemi shumë të paranësishëm, së përdojmë kur gjo. Mm-hmm. Kur gjo së përdojmë, kulturalisht, momentalisht së përdojmë kur gjo. Edhe me këta që kërnohëm, nuk është më u kërnu, është gogja si edhe mi vajtu. Se ato zonjat që jenë ka qudisin botën, ato jenë produkt angles 2 edhe njona është produkt amerikan. Edhe ajo treta që është në të dojnë në skenë, këto jenë kretë produkte tjetër kuj. Futbolistat të mlajnë, nuk jenë produkt i Kosovës, jenë produkt i Zvicrës, i Gjermanisë, i Suedisë, ku jenë të lujtë shqiptartë. Granit Gjaka, është produkt i Zvicrës. Na gëzohëm që është ajë, shqyrë që është. Mirë për në fakt, anën tjetër, ti dush më kujtu, më dhone, prejtës, ku jam unë, pëse s'jam unë, pëse s'ku më gjetë unë, jenë të naik njerës, jenë të naik kretë njerës. Edhe në fund fundit, ky farë trendi modern i levizjeve demografike në botë, s'ka më nalë, s'ka më ka më shtu, ju në hapë ku fit njerës kanë me kërku të në hartë ma mirë. Mirë po, detyra e jonë, si shushni, si artista, si media, po është mi kryu një ambient, bashkë me shtetin, me qeverinë që kryen vendet punës, që kërën politika për me kërën mm-hmm. vendet punës, se së kërën vendet punës që rria, duhet mi bo një ambjent mirë, që më së përpas nevojnë, une, ti, tjetëri, me shku dikun tjetër. Me së përpas nevojnë me ledzu lajme që i ka 3 mujë njerës s'kanë marë rogë për shemë, se është lajmë i frekshëm, jënë gjana atë cilat në demoralizojnë, edhe mas ne ti përbinë gjithë shka, përbinë, do këtë mirë. Për shemë, këto kongë që sot jënë bo trendi, në përdasma tona, këto s'kanë lidhje me ne heqë. Shumica për të në jënë të marrë, pi romve, pi bulgarve, pi turqve, pi grekve, pi serbve. Ju dini që sot në dorës ma shqiptare ka kongë cilat janë me motive serbë. Po, po. Këndimi, këndim, tash pëse tash interpret. Interpreti është si poeti, si ata që lizojnë poezit. Poeti është si kompozitori. 36 shkronja, me që ato 36 shkronja ti mund është i bojnë miliarda kombinime. Me hapë
Ali Podrimja me qëto shkonje ka shku katër reshta unë bjojit Kosovë edhe në ka qmenë tonëve. E vërtet. E kjo njëta shkonje e Smail Kadares, po e dikuj tjetërët njëta shkonje të qënë dëpërqen qënë buzdekës. Me qëto nota, o shkryu marshi u që kësë, me qëto tëtë nota me cilën na jemi emocionu, jemi që... Jemi krenu, e vërtet. Që e momentin që përmetë, për shkak se u konë momenti kërë kryu konga, po me qëto tashti na nuk motive s'kemi, edhe kankë nuk egzistojnë për shkak se s'kanë motive. Këto kankë që i përmenë omë pëse egzistojnë, edhe kankë që du të akënoj masnaj, i kua 100 vjetë për që u kryu. 100 vjetë, edhe din edhe ti. Edhe vazhdojnë që të këndohet një zëri me gjithë. Vazhdojnë gjithë, që unë jemi sigur të momentin që kom i kënu. Të gjithë do të ndjejmë. Unë e di që gjithë tu bashkë me gjinë, bashkë me publiken kemi kënu. Pse? Pse ka motive. Fiks si vjetë e ka 100 vjetorin, ka nga si Dukati Vogeli. O shkëru 1924. Jemi në 2024. Që shka mund që i 100 vjetë me egzistu? Këto janë do më trapazlyqe të njerëzve jo kompetent, që i kërjojnë narrativa që i kërkon publika, qila publik, ma që kjo publik u gonë. Që kjo publik në darsëm, në dojnë mu, i dojnë që ato kongë. Që shpidoj ka kjo publik, pëse bulgarisht dënë? Pëse dënë mirar, shka e në ato? Ku? Shka është trendi? Shka ku ka trend më lo? Artan, urojmë se kjo albumi që ti të sielësh, të jetë një loj shambulli se si duhet që të kemi këngë të mirë fill të Shqipe, dhe e di se është një temë shumë e gjërë për cilën edhe unë vetë personalisht dua që të shtjelojme, të flasim për të sepse ka shumë qka që farë të litet, por minutat i kemi të rezervuar, është koha që tani të dëgjojmë edhe njerë duke kënduar. Unë jam i gatshëm gjdo moment mu përball me qëfar do lloj sfide që ka të bëjmë me artin në të mirë të përgjithshme, të kulturës përgjithshme. Ajo është ka, du më thonë, është që unë vazhdoj me qeni patë ndushëm edhe moralisht i pasër në këtë aspekt, se kom asë një njëllë mërëna vetës, nuk asë një brengë, dhe do të vazhdoj me buartë, edhe do të mesë dhe do të cilësohëm, mjaftën fjallë artist ka që për tjera, të pastaj vinë në shkojnë për tjera. Unë do të vazhdoj me qenë aty ku kom qenë, vetësëm se do të ngritëm manual të manual në nivelin artistikë dhe kulturë. Shumë kënaqësi që ju patëm sot, Artan. Kënaqësia ime. Do të dëgjojmë edhe njëherë duke kënduar sonte? Pa tjetër. Dhe t'i kënaqim shikuesit. Me një kusht që do të këndojmë gjithë. Pa tjetër. Faleminderit shumë, ishte Artan Bakia, të dashur miq, mësuam shumë çka nga ai, folëm pak për muzikën, se si do duhet që ajo të jetë, dhe tani është koha që ta dëgjojmë edhe njëherë duke kënduar dhe ju ftoj që të gjithë, ashtu siç tha edhe Artani, të këndojmë një zërit me të. Dhe t'ju përshëndes, kaloni bukur, kjo ishte tëra që farë ne kemi përgatitur për ju, do të shihemi prapë nesër mbrëmë. Miru pafshim. Si Dukati vogëlje, hajde shpirtori me ne, si Dukati vogëlje, hajde shpirtori me ne, na ka dal një gongjere, era kara i firë po i vjen. Hajde, cakrom ma gotën, mos më lenë si të vorfun, hajde. Hajde, cakrom ma gotën, mos më lenë si të vorfun, hajde. Letrat kur mi qojshe, marakun ma shtojshe, letrat kur mi qojshe, marakun ma shtojshe, i kunata agoj dita, se këqyshim sa hati. Hajde, cakrom ma gotën, mos më
lënë si të vorfun, hajde, hajde, pinë rakine, mos pi, shumë se u pinë.